Për krasit më të mëdhaj të mitë kanë qenë prindë e mi. Apo? Ka qenë nana ime edhe baba im, të cilët nga që më dëgjonin shumë të këndu në për shpi, pa edhe kishin dëshirë që zëri im të ndigjohej edhe më gjallë. Si duket edhe ju pëlqeja se më kishin vajzë. Edhe ata gjithmonë kanë insistua. Pastaj, shumë herët unë njofta me Hajrushin. Apo? Se jemi të një fshati veç. Edhe pastaj Hajrushi ka qenë edhe insistua, se shpesh herë edhe, dhe me thonë, rëthonat të atëhershme, nëjëherë nështëta jam stepë të thjeshtë, mirë po Hajrushi nuk ka ikdur asë njerë pavarësisht situatave, dhe gjithë mund ka qenë shtytës për unë që të vazhdoj. Qfarë fati, një zëj mrekullueshëm që e bekoj gjithë Kosovën, kishte nanën, babajnë dhe burin për krasë për këtë karierë që është monument sot. Po, i falenderoj, unë ende edhe gjatë gjithë jetës dhe tjetoj krenare me vlerat njërzore që kanë pasë prindë e mi. Mirë po dhe që frytëzoj rasin të falenderoj edhe Hajrushin për punën e palodhshme që ka bo krahmeje gjithmonë, në ditë të fështira dhe në të mira gjithmonë kemi qenë bashkë.